Dy çështje themelore dhe shtat paqes para jush, pasaj do çështjet ju dëshoni. Së pari, dhe ishe një dit e keqe, e shëmtuar për parlamentin shqiptar, a ju nuk ishte parlamenti Shqipëris, po a de facto ishte parlamenti të themi i një rubrike vasale të Serbisë. Dje Edi Rama paraqitin parlament një rezolut në të cilin denohej me të drejt raporti i Dick Martit. Por, siç është bërë publike që nga 2011-a gjersot me 10-ra herë, raporti Dick Martit me dokumenta e bazuar kjo që i them, është i shkrojtur të paktën në masën 80% nga Vladimir Vukčević, prokurori i krimeve të luftës të Serbisë. Dhe këtë e pohon vet Vladimir Vukčević. Dhe ky fakt, dhe një fakt tjetër shumë i rëndësishëm, sepse transplant në organeve nuk e ka përmendur në gjykatën e Hagës as Miloševiçi, as Perišići, i shefi shtabit përgjithshëm, as dhe Stanišići, shefi shefave, kuptoni vetë ju, Jovica është Stanišić, kjo e bënte për mua, përveç kontekstit që kisha bini që kur s'ka ndodhur, po kjo dëshmonte se ky ishte një fabrikim i shërbimeve serbe i mëvonshëm, në mënyrë që duke akuzuar për një krim kundër njerëzimit më ekstremin që ekziston, shkulja e organeve dhe shitja e tyre, është e parashikuar në konvent, atëherë me këtë akuzë stepeshin të tjert dhe, si të thosh, shtronin çështjen e hetimit problemit. Pra, gjithçka ishte gatuar në Beograd. Sikundër në Beograd, ju garantoj në mënyrë të pa diskutueshme, është garantua akuza kryesore se kanë udhëheqësit e UÇK-s kanë drejtuar një organizatë kriminale. Një gjë e pa imagjinueshme, mund ta thot vetëm Beogradi, sepse ata kanë udhëhequr një luftë shirimtare, siç të gjitha ushtri tjera shirimtare, naturisht një ushtri më shumë të guerilase, dhe nuk ka asnjë logjik dhe mundësi të krahasosh një ushtri shirimtare me një organizatë terroriste. Edhe në qofë se janë krye krime të denueshme nga konventat, ato përsëri nuk mund të lejohet të formulohet një akt akuzë e tillë. Por, në mënyrën më të padej, të turpshme, Edi Rama përdori çdo fjalor, çdo fjalor që s'mund ta përdor kur një zyrtar para kamerave në prani të një kolektiviteti, por në prani të askujt. E bëri këtë për dy arsye. Së pari, për të mbuluar refuzimin nga ana e tij të pranimit të rezolutës për dënimin e genocidit serb në Kosovë,
gjetë të cilën e pret mbarko mbi shqiptar dhe e bëri këtë për zhdyti, po për njëtin motiv, për të mos lidhur atë që kanë lidhur vetë serbët, raporte Dikmartit me Beogradin. Kjo me afton të lexosh. Dhe e gjën të shkrojtur, e ka pohuar vetë Vladimir Vukčević. Por, vasali Vučićit nuk guxo të ngre çështje si duhet. Aty ku preket Serbia. A e ka me borxh me një gjuhë jashtëzakonisht të pa denjë për një njëri normal, dhe me këtë rast unë e përgëzoj zonjën Grida Duma për përgjigjen e shkëlqyrë që i dhave të meritur, dhe shpreh do të thoja mos aprovimin tim për qëndrimin e kryetarës parlamentit dhe të gjitha atyre zonjave kur ndigjuan kreun e tyre të flasi halabak, dhe ata shumë të rrallë janë që flasin në atë mënyrë, që nuk kërkuan ndërprerje seancës dhe nxjerrjen e tij jashtë, nuk shqipruan një fjalë. Pra, ai ishte një seans për të mbuluar gjithashtu implikimin direkt të Edi Rams në procesin e arrestimit të udhëheqjes politike të Kosovës. Pse do thoni ju? Sepse duke pretenduar të bëhet lider rajonal e global, ky lidhi proceset në mënyrë fatale, procesin e gjykatës dhe gjykimit të Hagës me procesin e ndryshimit të kufive. Dhe kjo është absolutisht reale. Në qofë se ju bërë një kontrol të kronikave që keni dhënë, ju do të gjeni atë që unë e quaj argatin qif, se është ajo, thuj siguroj që ajo është, duke deklaruar që ajo gjykatës na duhet gjë, që kështë bërë kështu, kështë bërë, pra, Edi Rama vetë sponsorizoj një fushat kundër gjykatës së Hagës, duke dëshmuar jo solidaritetin me udhëheqjen politike të Kosovës, por vullnetin e keq për të fshehur në qoftë se kishin ndodhur krime. Në një kohë kur Kosova e kishte votuar gjykatën, dhe kjo pa diskutim ndikoi fuqishëm në përshpejtim në vendimeve që u morën pa arrestime si kur ishin flagrans dhe që s'kishin asë flagrans të udhëheqësve politik. Pra, këto janë motive e vërteta që njeriu mund të marrë me mend për që e shtyn Edi Ramën në atë seans të turshme. Mund them shumë gjëra, si që ishte ajo e djeshmja, por natyrisht aja aty doli i vërtet si që është një vasal miran i Aleksandr Vučić. Në një pyetje për këte problem, pastaj kemi çështje tjetër. Pra pyetjet për këte problem.
Zotë Berisha Osman Stafa, News 24. Në fakt, Zotë Berisha, për lidhje me këtë çështje, pak minuta përpara se të nisnim këtë konferencë, ka reaguar në Twitter edhe kryeministri Rama, duke deklaruar se mosvotimi dje në kuvend nga ana e të demaskuarit Sinon Grata, tani më jo vetëm nga SBA, i rezolutës për hedhjen poshtë në mungesë totale provash të raportit të Dik Martit, është një tjetër arsye neverie për politikën kinse patriotike kundër Kosovës. A keni një përgjigje, zotë Berisha, cilë është arsyeja që ju nuk e votuat dje? Për një arsye pune nuk mund t'isha, por deklaroa votën pro në platformën e parlamentit. Në mënyrë të përsëritur, thash se ne do votojmë, ne pranojmë dhe do votojmë këtë rezolutë. Urdhoni? Dhe kjo është më e rëndësishmja për pozicionin që unë kam. Kjo është kryesorja, sepse ishte vendosur që ne si deputet ta votojmë rezolutën dhe unë këtë e deklarova në parlament. Obligimet të tjera nuk me lejuan të isha i pranishëm në momentin që u votuat, por vota ime ishte e llogaritur që ishte pro. S'mund të ishte ndryshe. Në një kohë kur kam atë të themi që të duash, por unë kam denoncuar raportet e Dik Martit, edhe keni shikoni me datën 24 shtator të vitit 2011 në aulën e Kombeve të Bashkuara. Unë e kam denoncuar në Parlamentin Europian, e kam denoncuar në Këshillin e Evropës, me dy argumenta kryesore. E pa që s'ka ndodhë kur edhe nuk mund ketë një fenomen të tillë, e dyta është prodhim i, dhe kjo, këte nuk ka thënë as Miloševiçi, as Perišići, dhe as Jovica Stanišić. Ata do të dini. Ai do e përdorte, ata do të përdorin këtë si argumentin më kryesor në gjyqje. Së dyti, dokumentin ku Vladimir Vukčević thotë se ai ka marrë 70% ose kemi shkruar tani njëra nga këto dy se kam vite që e kam lexuar, e kemi shkruar të raportit është yni. Kto mjaftoni. Por nuk isha në gjuhën e Edi Ramën. Edi Rama thot përkundrazi. U votuar raporti. Jo, nuk u votuar raporti. U votuar rezoluta. Rezoluta në Këshillin e Evropës edhe sot po t'ishte do votohej. Sa ai bëri vetë raportin. Askush nuk mund thot se shkulja e organeve për transplant nuk duhet hetohet. Ata e përzgjodhen. Kështu është kundërshtari sa do, çfarë do që tjetë, por në përzgjedhje ai zgjodhi një gjë në cilën i stepi edhe në parlament europian, promotor kryesor u bë parlamenti europian sa për djeni i jetimit. Dhe Shqipëria nuk do kishte të vetë narrativ, urdhoni jetonim, ka ardhë prokurori Williamson dhe ka kërkuar të hetoj në 4 vende, në gjithë territorin e Shqipërisë, kam thënë të hetoni. Dhe s'ka ndodhë kur ajo. As në Fushkruj, as në tek Kateci, tek Abdulla Kateci, as kërku. Sigurisht, qëfar kishte kjo, a i bëtë, ka hala i, si ka të vërë, tani u nuk hynë hipoteza, se hipotezat janë shumëta, pse ka huma i, pse është ka që i tronditur, pse është ka që i tronditur, po unë marrë këto që thashë, se mund të ketë dhe gjëra tjera që Simonin veshpoj, dalin ma vonë. Zotë Berisha, Arditoza në Euronews. Këto qëndrime kaq antagoniste mes palëve politike në Shqipëri edhe për një çështje kombëtare, siç është qëndrimi që do duhet mbahet mbi çështjet që kanë të bëjnë me luftën e Kosovës, a nuk mendoni se e dëmtojnë përtej opinioneve që ju keni për çështjen edhe opinioneve që ka zoti Rama, a nuk duhet këtë një çështje tjetër politika shqiptare të paktë për një çështje të tillë? Absolutisht, siç e deklarova, dhe ka dokumenta, ne hymë në parlament të vendosur për të votuar rezolutën. A ju hyri në parlament për të fshehur autor të vërtet të rezolutës. Për të fajsuë ne, si kur kishim shkujtur ne rezolutën, dhe jo Vučićin, Vukčevićin e të tjerë. Ju e patë vetë, ajo ishte evidente. Ishte zgjedhja e ti, jo e jona. Sigurisht që ne, ta themi gjë,
dhe në çdo seancë ne rezolutën për Kosovën do ta ngrem. Së gjatë turshme e mbajnë aty në sirtar, shkelin çdo rregull. Shkelin çdo rregull sepse ka një ligj parlamenti. Po ajo zonja drejton parlamentin në mënyrën më të keqe, unë ja thash dje. Ja thash dje. Ti çon drejt një konflikti në parlament. Po ajo aq e ka. Verbrisht zbaton urdhrat e Edi Ramës. Sepse ajo mund t'i thot ati, unë zotëri jap dorëheqjen kryetare parlamenti, por unë nuk mund të shkelmoj kushtetutën e parlamentit, rregulloren. Ajo më detyron që rezolutën ta paraqes në seancë, një diskutim pro, një diskutim kundër dhe mbyll hesapin. Ajo nuk e bën këtë. Gënjen mas gënjeshtre. Njëri thot zotit Shehu se po e çojmë komision të jashtëm, çka nuk ka asnjë tagër. Ka përcaktuar shmëri të qartë për rezolutat në rregullore. E çon se çon përdor mano me një fjalë. Ka një muaj e gjysmë me rezoluta është aty, edhe ai nuk vjen në sallë. Nga arsye tjera, argumente tjera që e jep kuvendi për çështjen e rezolutës që keni çuar ju për dënimin e krimeve serbe në Kosovë, është se thot ka dy rezoluta të depozituar nga grupe parlamentare. Do ishit gatshëm të bashkonit këto dy propozime për... Kanë ra plotësisht gati të bashkojnë. Kanë rënë fillimisht. Kanë kundërshtuar, pastaj është arrit dakordësia që të bashkohen në një. Dhe po të donin edhe socialistë mund vinin dhe të shtonin. Është arritë dakordësia, por problemi është se nuk lejon Edi Rama se na zemrohet padroni. Tritani. Aty ka qenë Ali Bej, njerë fillimisht e ka kundërshtuar, pastaj ai radhën tjetër ka rënë dakord. Por ky s'bie dakord Vučići. Problemi është se Vučići nuk e pranon këtë gjë. Pyetje tjetër? Po. Urdhoni. Kryeministri Rama ka thirrur një manifestim 28 korriku, ka porositur drejtorët, kryebashkiakët e tyre që të marrin njerëz me vete. Si e komentoni këtë? Shumë interesant. Kur të rritë e Tiranës përmbysën perdin e hekurt në Tiranë me dy korrik të vitit 1990 e përmbysën fakt. Ramiz Alija i përcolli jashtë ata, ushtrakisht, kjo ata bërnë heroizmin e tyre, por qytetarët nuk u bashkuan me ta. Kjo ishte e vërteta. Ne të tjerë ndajtëm indiferent edhe ata i dha një goditje plagosje shumë të rënë regjimit, po realizimi i përmbysjes regjimit nuk u bë. Çfarë bëri për të rikthyer tronditin e tmerrshme? Ramiz Alija organizoi një miting në sheshin Skënderbeu. Mirë po, mitingu ishte aq qesharak dhe ngjiste si një miting funebër, i muri dhe i vurin në kuadrate të gjitha administratën, me ministrit, me radhë, sa që vet ai nuk erdhi dot, se e kuptoj që ishte një skifozitet i madh dhe nuk erdhi dot. Pra, çfarë është mitingu i Edi Ramës? Mitingu i Edi Ramës është procesioni i funeralit të monizmit i cili u firmos me 7 korrik në bulevardin e Tiranës. Është lvizje in extremis, natyrisht ndjehem mirënjohës s'pa kufishëm ndaj atyre që e tronditën kaq thellë sa që e detyrojnë të marrë dhe një masë pushtetit organizojnë
kundër miting, se ky është një kundër miting. Ky është pastërtisht kundër miting. Britania e Madhe këto ditë ka paralajmëruar se do të ketë një listë të shpallurish gjithashtu në Grata. Zoti Berisha, ju ai friksoheni ideja se në këtë listë mund të jetë edhe emri juaj dhe nëse është a do të mbani ju përgjegjësi apo do të merrni çdo vendim pas këtij akti nëse ndodh? Osman, pikërisht kjo ishte çështja e dytë për cilën unë isha sot, jam sot para jush. Disa orë pasi Edi Rama dha lajmin për vendimin që do mirrte qeveria e Mbretërisë Bashkuar, jam njoftuar me ndaj meje, jam njoftuar me një letër se sekretari i brendshëm ka marrë vendimin për mos lejimin e hyrjes time në Mbretërinë e Bashkuar me arsytimin. Një, se ju keni lidhje të qarta me grupet krimit të organizuar dhe kriminal të cilët kanë paraqitur një rrezik për sigurinë publike në Shqipëri dhe Mbretërinë e Bashkuar dhe se ju jeni i gatshëm të përdorni këto lidhje për të avancuar ambicjet tuaja politike. Dhe, dy, për korrupsion dhe pasurimin tim dhe rrethëve të tjera pranë meje, ku si shembull përmendet ish këshilltari për zgjedhje, Damir Fazliç, i cili sipas vlerësimit të tyre, të cilin sipas vlerësimit të tyre, unë e kam mbrojtur kur kundër ti kanë dalë prova inkriminuese. Ndonëse, ashtu si shtot ky vendim, është konfidencial, dhe ndonëse, përfaqësues të Mbretërisë Bashkuar në Tiranë kanë deklaruar se nuk do të publikojnë emrat, unë kam marrë vendimin ta bëj publik për qytetarë shqiptarë, para të cilëve unë kam qenë gjithnjë i vërtet, me të mirat dhe gabimet e mia. Kam luftuar gjithnjë në mbrojtje të interesit tyre, ashtu siç e kam vlerësuar unë. Në lidhje me këtë vendim, dua të sqaroj sa vjen. Një, ky vendim është në vazhdim të shpifjeve për interesat të të njëjtit grup që ka sponsorizuar dhe vendimin e sekretarit Blinken, të bazuar në shpifje dhe lobimin korruptiv të Edi Rams dhe multimiliardierit George Soros. Dy, unë kam qenë në djenit për pjekjive të diplomatëve departamentit shtetit që partnerët nërkomtarë të bashkëngjiten vendimit të tyre, absolutisht pa asnjë bazë, me qëllim rritjen e presionin ndaj meje dhe justifikimin e vendimit tyre bazuar në shpifje. Por, një gënjeshtër, sa do të përsëritet, mund bëhet e besueshme, por kur e vërtet, dhe asnjë fuqi në botë nuk do jetë në gjendje të më detyrojë që të pranoj gënjeshtrën për të vërtet. Në fakt, unë këtë ja u kam deklaruar në majin e vitit kaluar. Apo t'i nënshtrohem mashtrimit për të cilin me prova, këto muaj kam argumentuar se nuk synon skajimin e Sali Berishës, por kthimin e Shqipërisë në një vend pa opozit, të cilës në një vend pa opozit, në një vend të cilit i ripet çdo pasuri, nga e cili shqiptarët ikin nga syt këmbët. Kjo synon mbajtje në pushtet të një qeverie më korruptuara në Europë, e cila duke dhunuar votën e qytetarëve, ka rivendosur në vendmonizmin e plot dhe vjedh e sakrifikon Shqipërinë e shqiptarët, e çon shtetin falimentim për të blerë dhe mbajtur pushtetin. Sikundër i theksoj dhe njëherë, se në momentin e parë që qeveria e Mbretërisë Bashkuar, ose çdo qeveri tjetër huaj apo kush çdo tjetër, do të provojë, jo të gënjej, një provë dhe fakt korrupsioni, unë do marrë çdo vendim ndaj vetes sime. 3. Në lidhje me shpifjet mbi cilat bazohet vendimi sekretarit të brendshëm, po i marrë me radhë. Së pari, për akuzën se unë kam lidhje qarta me grupet e krimit organizuar dhe kriminel, të cilët i kam përdorur për qëllime politike. Kjo është një akuzë që nuk është bërë kurrë, as nga kundërshtarët e mi dhe as nga një institucion zyrtar, kombëtar apo nërkombëtar. Ju jeni dëshmitar të faktit se askush tjetër, sa unë
nuk ka denancuar, pa ndalur, pa kompromis, me emra, pa marrë parasysh asnjë rrezik personal apo familjar, kriminal, grupet organizuara kriminale të këtij vendi dhe lidhjet e tyre me qeveritarë. Askush tjetër në qeveri nuk ka bërë luftë ndaj krimit të organizuar dhe nuk ka pasur rezultate që ka patur Sali Berisha, të cilat kanë qenë kusht për liberalizimin e vizave, antarësimin e Shqipërisë në NATO, rritjen e investimeve. Dhe askush tjetër në opozitë me asgjë më shumë se një iPad dhe fjalën time, e mbi të gjitha, pas një mbrojtje, përveç mbështetjes qytetare, nuk e ka bërë këtë detyrë. Sot nuk gjen një shqiptar të dalet thot me cilin kriminal ka bashkëpunuar Sali Berisha, apo cili kriminal ka përfituar për i ti gjë tjetër përveç burgut ose denancimit publik. Të gjithë kanë parë se si Edi Rama i bëri këta kriminal deputet, kryetar bashkish, drejtor policie, biznismen, investitor strategjik, dhe në fund përmes amnistis fiskale ju ofro një lavatrigjet madhe për të larë parat e krimit dhe drogës. Ju e dini, kush ka ardhur në pushtet me ndimin e bandave dhe kush i ka përdor ato për të mbajtur pushtetin? Sali Berisha ka ardhur në pushtet me votën e qytetarëve dhe ka dorëzuar pushtetin përmes saj, pasi të vetmen kontrat gjatë karrierës time e kam pasur vetëm me qytetarë dhe do ta kem vetëm me qytetarë. E pra, të akuzosh pa përmendur një fakt, dike që kur dhe asnjë rast nuk ka bërë kompromis me krimin, ndërkohë që vendi nën qeverisë në Ramës rënkon në thunën e bandave vrasjeve mafioze, kapjes së shtetit dhe shkryjes pushtetit me krimin, nuk bën gjë tjetër verse e ndihmon atë. Së dyti, në lidhje me biznesmenin Damir Fazliç, nuk kam pasur kur djenin, a sot nuk di që ajtë këtë qenë do njëherë objekt padish për aktivitet kriminal në Mbretërinë e Bashkuar ku ai është qytetar i saj apo në ndonjë vend tjetër. Ai ka qenë dhe është një investitor që ka sjell kapital në Shqipëri nëpërmjet bankave dhe në përputhje të plot me legjislacionin shqiptar dhe ndërkombëtar, siç kanë dëshmuar verifikimet e organeve zyrtare të fushës. Prokuroria e Ina Rams, për mendimin tim për motive politike, çka unë e denancova, ngriti dhe zhvilloi hetim ndaj tij në përfundim të cilave nuk provoi dot asnjë shkelje ligjore nga Zoti Fazliç. Dhe ju rikujtoj se ajo për të cilën e hetonin ishin jo tendera, jo prokurime të drejtë për drejta apo para publike, por blerje një toke private me fonde gjithashtu private. Damir Fazliç nuk ka përfituar kur, qoftë dhe 100 darkë të vetme nga unë apo qeveria ime. Ai ka vazhduar biznesin dhe investimet gjatë qeverisë Rama, dhe nëse do kish patur pengim të hetimit ndaj tij gjatë qeverisë sime, ka pasur 10 vite kohë që të heton të prokuroria gjatë qeverisë Rama, por asgjë e tillë nuk ka ndodhur. Pra, autoritetet e Mbretërisë Bashkuar, të vetmi në rast konkret që citojnë, është rasti i 14 viteve më parë, i cili u vendos në hetim pa asnjë fakt për transferta të rregulla bankare, për të cilat pas hetimit prokuroria nuk ngriti dot pa di, sepse Fazliç kishte kryer çdo gjë sipas ligjeve të vendit dhe atyre ndërkombëtare dhe kishte si faj të vetëm se ai me kompaninë BGR kishte këshilluar mua në fushatën elektorale të vitit 2005, nga e cila ish komunistët kumbën. E trishtueshme është sot, pas 14 viteve, kjo çështje përdoret si treguesi vetëm në cilin mbështesin vendimin e tyre autoritetet britanike. Më lejoni të them se vite pas hetimit të prokurorisë Ina Rams ndaj Damir Fazliç, me të cilin nuk provoj dot asnjë shkelje, un kam vizituar Britaninë e Madhe dhe kam takuar kryeministrin e këtij vendi. Madje kam marrë përgëzime për reformat e ndërmarra dhe luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Përveç kësaj, në vitet 2005-2013, me agjencitë kryesore të zbatimit ligjit të Britanisë së Madhe, si SOCA,
inteligent service e tjerë, kemi patur bashkëpunim të shkëlqyrë në luftën kundër krimit organizuar, përfshi këtu dhe operacionet të fsheta të cilat janë vlerësuar shumë prej tyre. 3. Çdo vendimi bazuar në shpifje mbi korrupsionin është mbështetje reale për korrupsionin dhe krimin. Më mirë se kushdo këtë e din shqiptarët, të cilët me mbështetjen masive pas shpalljes së me non grata kanë dëshmuar se askush dhe kur nuk do mund të shes atyre shpifjet dhe mashtrimet për të vërteta. Dhe aktet hakmarse politike si akte antikorruptive, por apo t'i përdor ato për t'i emruar, për t'ju emruar kryetarët e partive të tyre. Ftoj të gjithë të bëjnë një pyetje vetes, përse këto sulme dhe shpifje krejt bajate dhe pas një bazë, pas një fakt, vinë 9 vjetë pasi Sali Berisha ka lanë pushtetin, përsa ato vinë në një kohë kur në qeverisjen e Ramës, krimi ka kapur shtetin dhe vend për fundi Shqipërinë, kur vendi është kthyer në një plantacion droge dhe ku sipas dosjeve të mirënjohja të prokurisë dhe raporteve të OSB-s, bandat dhe krimi organizuar blejnë votat dhe diktojnë fitoret elektorale. Përsa ato vinë në një kohë kur bandat kanë marrë mandate deputetësh kryebashkiaksh, kur opinioni troditet çdo ditë nga madhësia e aferës së inceneratorëve, butrinit dhe portit të Durrësit, e qindra afera tjera korruptive të qeverisë me të cilë më të korruptuar në Europë të Edi Rams dhe akome më shumë nga indiferencë e drejtësisë për të hetuar dhe qindra afera të tjera. Përsa ato vinë në një kohë kur ende nuk është shuar jehona e lidhjeve me krimin organizuar dhe kriminalit të dalë qartë në përgjimet e prokurorisë të dosjeve 184, 339 të zbardhura nga gazeta gjermane. Politikanët e këtyre përgjimeve, shok me çunat problematik, janë sot kryeministër dhe ministra. Ironia e fatit është se i pari që bën publike këto vendime është Edi Rama. Se cili mund të zgjidhë të përgjigjet vetë këtyre pyetjeve, por përgjigja ime është se, ashtu siç kam bërë deri sot, do vazhdoj të luftoj i palkundur për të pastruar vendin tim nga krimi dhe korrupsioni, për të shpëtuar si rrugë e vetme, për të shpëtuar Shqipërinë dhe shërbyer interesit të qytetarëve të saj, deri tani që ata do i qytetarëve të saj deri ditën që ata do t'i besojnë Sali Berishës. Në përfundim, ftoj autoritetet britanike të dorëzojnë pranë organeve të drejtësisë të vendit tyre dhe pranë organeve të drejtësisë të Shqipërisë çdo fakt, prova apo dokument që disponojnë ata ose kushdo tjetër për akuzat që kanë ngritur kundër meje. Për të gjitha këto shpifje, unë do konsultohem me ekspert për hapat ligjore që do nërmarr për të mbrojtur nderin, dignitetin tim, të vendit tim, për aq sa unë e përfaqësoj. Faleminderit. Zotë Berisha, jo Gjizmitro, Televizioni Plan. Në vjetor të 2021-shit, keni deklaruar se pas shpalljes tuaj non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëndron te kryeministri Rama, por edhe Lulzim Basha. Me qëndrimin e fundit të Britanisë Madhe, që ju sapo na komunikuat, a qëndron përsëri Edi Rama dhe Lulzim Basha? Pyetja e parë. Qëndrojnë plotësisht. Qëndrojnë plotësisht. Do me thënë, rregulli është ky. Në qoftë se Shtetet e Bashkuara ndalojnë vizat një personi, si pas një traktati që kam me Five Eyes, që është traktati i 5 syve, vendet anglosaksone, pra janë Australia, Zelanda e Re, Kanadaja, Shtetet e Bashkuara, pothuajse automatikisht ndalohet. Me që kuptoha unë nga letra, nuk është ky ndalim mbi bazën e traktatit Five Eyes. Mund tjetë, nuk e di. Por, ajo çfarë di unë, është kjo, që Edi Rama njoftoj të pari, njoftoj të dyti. Ajo çka di unë, është kjo, që të akuzosh një tjetër
për një afer, për një çështje të një personi 14 vite më parë, e cila është zbardhur 100% dhe që vazhdon të bëjë biznes intensiv në Shqipëri, do të thotë që është i mashtruar në shkallën më epërore. Dhe këtë mund ta bëjë vetëm mafia shqiptare këtë mashtrim me këtë gënjeshtër. Nuk ka diskutim që burimet janë të njëjta. Janë të njëjta. Sa është ndikimi, unë thash, unë kam patur të dhënat sigurta se diplomat në Departamentin e Shtetit kanë kërkuar, kanë bërë presion, gjithë duke thënë se tani që arritëm konsensus në luftën me Ukrainën, duhet arrim konsensus edhe për çështjen Berisha, se s'kishin as fakt dokument, po duhet konsensus. Pra, në çkallë është kjo, unë nuk mund ta them. Nuk mund, sepse nuk jam në brendinë të gjitha, jam në brendinë të kësaj që unë them ato që di. Shtetet e Bashkuara dhe Britanisë së Madhe, a nuk mendoni se me shpallin tuaj non grata, ju po i faturoni një faturë shumë të madhe demokratëve? Keni menduar ndonjëherë që të ishni dorë të largoheni? Unë ponderoj demokratët dhe vendin se po luftoj për dinjitetin e shqiptarit, për të vërtetën dhe liritë e tyre. Unë jam i bindur që ata do kenë të gjitha shanset me votë të dëshmojnë mendimet dhe njësit e tyre nda i këti qenërimi, por unë kam binjet plot se pëmbroj sot dhe koha po tregon, sepse ata njërës që ndjekin Sali Berishën nuk e ndjekin për sytë e bukur. Jo. Sali Berishën e ndjekin për idealet që a i mbron. Të themi të vërtetën, apo se shumë. Pra, ata janë bashk idealist që poshtohen çdo ditë. Gjersa e detyruan Edi Ramën të bëjë antimitim. Asnjë nuk. Pra, janë unë çdo gjë që bëj për qytetarët shqiptar. Gjerin shqiptar dhe unë e shof, jam jashtëzakonisht inkurajuar nga një mbështetje masive në rritje e tyre. Zë Berisha, Eugjin Mustafa Raja, ABC. Prej 19 majt, një viti më parë, kur ju shpallët si person non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, keni insistuar për të mësuar faktet mbi cilat ishte marrë kjo vendimarrje. Britania e Madhe ju ka dhënë, ndonëse jo të faktuar, indicjet mbi cilat e ka marrë këtë vendim. A besoni ju se të njëjtat indicje dhe të njëjtat argumente kanë shtyrë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë këtë vendimarrje? Ajo që ka mund të them unë, me që se po më pyet, që nga jo ko gjerë para një jave, personalitetet dhe personat të ndryshëm që kanë pa holësish çdo dokument, më kanë garantua se ka zero të dhëna. Zero të dhëna. Pas kontrolëve universale në gjithë globin. Këto i kanë të dhënat më të fundit. Nuk se normalisht do besojnë atë që thatë ju. Por, unë nuk e marrë për nuk e marrë për transpozim. E marrë si originale këte të letrës që më dërgoj në emër të sekretarit të brendshëm, zonja Stella Porter, kishte adresa, ishte e po. Kështu që nuk mund them, sepse them këte, janë njerëz shumë kompetent, të cilët në kanë deklaruar në mënyrë absolute, që pas një check-upi universal që është bërë, është gjithë zero. Ajo që u kam thënë ju.
edhe një pyetje. Ju le të themi keni informacion. Të paktën në këtë rast mirë tha ju. Nuk thuhet fakte kemi po si themi. Kemi fazliqin dhe e themi. Dhe fazliqi është ky që u thash unë. Ju keni informacione për gjërat që ndodhin në vend. Në dinin tuaj, e njëjta vendimarrje është marrë dhe për tre persona të tjerë që janë shpallur në grada nga Shtetet Bashkuara të Amerikës? Nuk e di. Nuk kam asnjë ditë. Them vërtetën, nuk kam, sepse edhe dokumenti, letra thotë që ne e majmë konfidenciale, po unë jam person publik, konfidenciale nuk e majmë atë e unë. Natyrisht, thashë, arsyet se pse majnë konfidenciale nuk e kam qartë. Nuk e kam qartë, por unë konfidenciale atë nuk mund ta mbaja. Unë duhet jemi vërtet me ata që më ndjekin mua. Arsina Skënderi nga 2 CNN. Zotë Berisha, kur shpallët në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se shoqërua të të me një lëvizjen tuaj, pra pa ditët zotin Blinken. Po tani që shpallët në ngrata dhe nga Britania e Madhe, çfarë do të bëni? E drejtë pyetja. Do të bëj atë që do këshillohem me ekspert ligjor. Nuk e di, di këtë që vendi më i përshtatshëm për të padit për shpifje në raport me masën e dënimit është United Kingdom. Së dyti di që Britania e Madhe është antare e Këshillit Evropës. Pra, juridiksioni i Strasburgut është i plot. Unë kaq di dhe nuk mund të them hapin e tret pa me këshilluar këshilltarët ligjor dhe pastaj unë do ja u njoftoj. Sigurisht e theksova në fund, unë përveç hapave ligjor nuk kam çapa tjerë të marr. Çfarë fundit në letrën, në njoftimin që ju erdhi, a ishte vetëm për ju zoti Berisha apo edhe për familjen tuaj shpallë në ngradën në Britaninë e Madhe? Jo, nuk citohej askush përveç meje. Në letër bëj fjalë vetëm për Sali Berishën. Berisha, Daniela Maloku, Report TV. Shpalljen tuaj në ngrata edhe nga Britania e Madhe, e shihni si një sulm ndaj jush apo le të themi si një sulm për të luftuar edhe korrupsionin, ndonë se ju thoni se nuk ka prova nda jush. Unë u theksova që të pretendosh se lufton korrupsionin me një rast të 14 viteve më parë të jetuar nga kundërshtar publik të Sali Berishës dhe që ushton aktivitet në gjatë kësaj qeverie prej 10 vitesh, kjo është një në mënyrë absolute, është një ndihmë e madhe që i bëhet korrupsionit. Se Britania e Madhe duhet të ketë një sulm personal ndaj jush? Nuk kam unë, fal. I njëjti mekanizëm është mafia shqiptare, ajo e cila sponsorizon dhe subvencionon një gjë të tillë. Por i vetmi problem që kam unë, hapat që unë do normal. Po kam atë, kanë dhënë një fakt për korrupsionin dhe s'kanë asnjë fakt, asnjë citim dhe s'do kenë kur as për korrupsion, as për lidhje me krimin. Kush e ka bërë zgjidhjen e ka bërë, është puna tyre, s'është e imja. Zoti Berisha, mendoni se është politike ky vendim? Është politik ky vendim i marrë nga Britania e Madhe? A është politikë vendimi i marrë nga Britania? Kryefut, i pari dhe i dyti, nuk ka asnjë diskutim, nuk po hyrë, nuk kam... Se nuk është kjo problemi im kryesor. Problemi im kryesor janë sot dhimjet, vuajtjet e qytetarëve shqiptarë në terrorin e çmimeve, në terrorin e varfris, në terrorin e vjedhjive të pa imaginueshme si tas një popull tjetër. Dhe unë u besoj shumë me mençurisë tyre. Unë kam fituar gjithmonë se u besoj shqiptarve, ta dini mirë.
nuk javun, ja u njof më mirë se kush do tjetër në prefësin e tyre, dhe të gjitha, dhe unë prap do fitoj, sa unë tjem të mbroj, dhe do mbroj interesat e tyre, unë do mbroj interesat e tyre, sepse edhe njerë, shëmbëllëtyrën psikologjike të shqiptarve kanë studiuar psikolog dhe antropolog më të mëdhej të kohrave. Ata të gjithë kanë rënë dakord. Inteligent, po me një problem tjetër mrapa, kështu që ai që është nuk mund t'ja shesish gënjeshtrën për të vërtetë. Jo, sot është kohë transparencë. Juve thatë gjatë fjallës suaj e përmëndët disa herë që keni djeni që diplomat të Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë lobuar dhe kanë bërë presion drejtuar Britanisë Madhe për të marrë një vendim. Jo vetëm Britanisë Madhe, edhe vendeve tjera. Për këtë dojë të pyesja, a ka keni djeni që një presion i tillë bëhet edhe në Bruxelles që të merret dhe nga Bashkimi Evropian një vendim i tillë? Nuk kam asnjë djeni se çfarë do të bëhet Bashkimi Evropian, po unë fola për atë që fola dhe kjo është shumë e sigurt. Që ju them, nuk mund të them unë kur për qeverinë mike amerikane se ajo ka ndërmarrë veprime të cilat nuk i ka ndërmarrë. Se bëjnë ata, unë jam në një, thash, jam në betejë ligjore, por ato që bëhen, unë i them, duhet bëjë transparencë, kam përgjegjësi ndaj shqiptarve. Zoti Berisha, jemi përballë faktit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe ju kanë shpallur non grata, por ndërkohë, gjithashtu është fakt që pas zgjedhjes tuaj në kryet Partisë Demokratike edhe ambasadorët të tjerë të vendeve të Bashkimit Evropian nuk është se kanë ardhur në takime zyrtare për të zhvilluar me ju si kryetari i Partisë Demokratike. A është ky një izolim i Partisë Demokratike nga ndërkombëtarët dhe nga kryeministri Rama doli kaq i fuqishëm sa të bindë shtetin më të fuqishëm të botës, por jo vetëm edhe Bashkimin Evropian, plus për Britaninë e Madhe apo edhe vende të tjera që të ndërpresin kontaktet me juve dhe Partinë Demokratike? Fuqia George Sorosit është e pakufishme. Fuqia e tij është e pakufishme. Nuk jam unë tani që e them këtë. Janë me qindra dhe më shumë politikanë, ligjvënës e të tjerë. Vetëm në Europë a i ka investuar në opinione 18 miliard euro. Kështu që lidhjet e Edi Ramës me George Sorosin janë shumë të njohura. Janë shumë të njohura. Por, fati madh, se shqiptarët pavarësisht nga këto, siç keni pa ju vetë, kanë vlerësuar qëndrimin tim. Jo se ata nuk duhen, jo se janë anti-amerikanë, absolutisht nuk janë. Por problemi është se kur shtrohet çështja midis të vërtetës dhe gënjeshtrës, ata do zgjidhin të vërtetën. Ata besojnë se kjo i afron me Amerikën dhe nuk i largon. Ata e dinë që kjo i distancon nga mafia Sorosit, por jo Amerikën e vlerave. Kështu që Nuk mund ta konceptoj ndryshe unë mbështetjen në rritje të shqiptarëve ndaj meje dhe Partisë Demokratike. Është izoluar Partia Demokratike nga ndërkombëtarët? Jo, ka patur një gjë që partitë kanë zgjedhur një lloj neutraliteti, siç dihet. Tani po të shkojmë në ato vite se unë i kam periudha se po shkojmë tek rikthimi i dytë. Unë nuk mbaj mend. A shkelin apo s'shkelin në seli ambasador? Thëmë të vërtetën. Te për rralë. Ish
ministri i jashtëm, Besnik Mustafa deklaroi se nga mahta 7-an 2005-ën Berisha asmë ka kërku, asmë ka kërku t'i dërgoj një ambasador në zyrë. Pra dera është e hapur gjithmonë. Por, ambasadorët kanë punë të tyre, opozita ka punë në vetë. Normale, është kjo, amë të apërë. Ndaj dhe nuk i marrë në shtunë, alianca është me vlerat, me lirim, me shqiptarët. Shqiptarëve, askush, askush, nuk ja u garanton votën. Të gjithë duon, të gjithë këto vende të lira, duon që ne të votojnë të lirë. Nuk duon sistem patronazhist, nuk duon blerje vote, nuk duon banda, absolutisht. Problemi është se nuk i sigurojnë dot. Të gjithë duon që shqiptarët të kenë jetë më të mirë, të kenë rroga më të mëdha, çmim më të ulta, po problemi është se nuk i sigurojnë dot. Duhet të jenë shqiptarët këtu. Të gjithë duon që këtu mundësim në proporcion me potencialet e jashtëzakonshme të vërshojnë investimet më të mëdha në Europë dhe në botë. Por problemi është se nuk sigurojnë do të klimën e biznesit, se Edi Rama do të lajtë paratë e klimit. Pra nuk kemi pse i marrim ne, janë disa detyra shtëpie që s'ti bën kërkush. Ne detyrat e shtëpisë mendojmë t'i bëjmë vetë. Me miq dhe partner, ne u ofrojmë vlerat të cilat besojmë dhe ndërtojmë. Nëse më jonë edhe një pyetje të fundit, gjatë fjalës tuaj ju thatë që vendimi i marrë nga Britania e Madhe nda jush, synon këthimin e Shqipërisë pa opozitë. Urdo? Ju thatë gjatë fjalës tuaj që vendimi i Britanisë Madhe nda jush, synon këthimin e Shqipërisë pa opozitë. Por qëfar interesi ka, jo vetëm Britania e Madhe? Këthimin e Shqipërisë? Lënien e Shqipërisë pa opozitë. Jo. Por çfarë interesi Dani ka Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se të lënë Shqipërinë pa opozitë në një kohë kur që pas rënjes së diktaturës janë dy shtete të cilat kanë dhënë kontributin e tyre të hyrë për ndërtimin e demokracisë në Shqipëri? Po. Shumë e drejtë pyetja. Shumë e drejtë. Po kjo është një vërtet absolute. Kjo që them unë. Po pse u godit Sali Berisha? 9 vite pasi ai s'kishte firmosur me dorën e tij asnjë vendim ekzekutiv. Asnjë vendim. Pse u godit Sali Berisha? Pasi ai prej 9 vitesh nuk kishte marr asnjë vendim në Partinë Demokratike dhe nuk kishte bër asnjë takim publik brenda partisë. Por natyrisht Sali Berisha ishte një autoritet moral. Ishte njeriu që zbashku me bashkëpunëtorët e tij kishte rrëzuar diktaturën. Ishte njeriu që drejtoi një qeveri e cila antrasoi Shqipërinë në NATO, e transformoi Shqipërinë në çdo aspekt, e çoi gjerë tek statusi kandidatit dhe rekomandimin për në Bashkimin Evropian në mënyrë non-stop. Ishte njeriu i cili ishte qeveria e cila luajti një rol të pazëvendësueshëm në pavarësinë e Kosovës, ishte qeveria e cila në një projekt gjigant evropian ja doli në absolutisht në një mospëlqim të gjithë të tjerëve përveç presidentit Azerbajxhanit, që tapi të vi në Itali pa gaz rus. Tani unë ndjehem shumë komod kur ndjej udhëheqës europian të thonë që do të dyfishojmë. Mos harro një gjë, asgjë më korruptive se gazin nuk ka sot mbi tokë. Kudo që kalon të gazi, krijoheshin miliardierët filorus. Dhe kjo është e vërtet. Shqipëria nuk e pranoj. Shqipëria refuzon. Është i vetmi vend që nuk... Dhe kjo që shkaku kryesor, që tapi, është sot gazjell sovran nga Rusia.
janë këto, tash mund ti ti themi. Por shqiptarët kanë memorie. Nuk e duan Sali Berishën për këto. Po e ka një bindje se këtë betejë po e bën për ta. Nuk po e bën për veten e tij. Ka një bindje se ai me eksperiencën që ka do t'ja dalë. Tu ja përgjigje të shpejt problemeve të mëdha me cilat përballen. Një pyetje të fundit. Në momentin kur ju jeni shfallur në gratë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju reagimin tuaj të parë zyrtare keni bërë përmes një deklarate të mbajtur në ambientin e një hoteli. Po. Reagimin pas vendimit të Shtetit të Britanisë së Madhe ju po e bëni nga selia e Partisë Demokratike dhe duke pasur pas krave tuaja logon e Partisë Demokratike. A nuk mendoni se e përfshini dhe Partinë Demokratike në këtë betejë tuaj personale me këto dy superfuqi botërore? Betejë për të vërtetën. Do të themi gjë tani këtu. Lulzim Basha në një moment më tha. Se pas në kusë do të regojnë në hirat mesaj. Në thot që Partia Demokratike do shkatrohet në qofë se ti nuk pranon të mos fyush në parlament. Cila që përgjigja ime? Përgjigja ime se një parti që pranon gënjeshtën për të vërtet nuk meriton të ekzistojë. Edhe unë, ja u them ju, ja thash me ndërshprime të madhe. Ai më vonë e përdori sikur shikos çfarë shpirtkazme ky njeri që pranonte edhe shkatrimin e partisë. U s'pranoja për kundra, ja ku është partia. Por partia ju përmbajt vërtetësën. Një parti e cila pranon gënjeshtrën për të vërtet, ajo është fatkeqësi kombëtare, ajo duhet zhduket. Sepse përfshin te Partia Demokratike në të. Jo, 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 nuk po, jo, shiko. Neve në këtë mënyrë. Betejë kur unë u deklarova non grata, unë isha një qytetar po thuj privat. Themi të vërtetën. Dhe të garantoj se betejë për dinjitet në konceptin tim është shumë e lehtë edhe duhet bëhet privatisht se sa mos mendo se pozicionet tjera ta lehtësojnë për kundrazi. Ja për shumë, tani unë nuk mund të them të njëjtat gjëra që kam thënë atë ditë kur isha qytetar po thuj privat. Tani unë jam lider i Partisë Demokratike dhe unë jam i detyruar të konsideroj partin. Të konsideroj partin. Pra, nuk kanë asnjë lloj qëllimi nga ana ime, po ka një vërtet që të gjithë këta njerëz e kanë të çmuar, i kanë të çmuar Shtetet e Bashkuara. I kanë të çmuar Britaninë e Madhe. Po këta prap vinë gjithnjë më shumë tek unë. Sepse e din që gabime bëhen, jashtë gabimeve është i mjera i që mendon se del jashtë gabimeve, dhe unë përkas atyre që nuk besoj kur në të pagabushmit. Në disa... Atër, ju uroj, edhe u falëroj për pranimin.